Për 8 orë me radhë është marrë në pyetje nga Spaku, ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa. Por le të lidhemi direkt me Anila Hoxhën, gazetaren tonë. Anila, të përshëndes. Për cilën dosje është marrë në pyetje ish ministri? Ish ministri i shëndetësisë deri në vitin 2017, Ilir Beqa, u pyet nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 19 të mbrëmjes nga dy prokurorë të posaçëm dhe hetuesit e Birosë Kombëtare të Hetimit për dosjen e njohur si dosja e sterilizimit, e cila është dosja që është hapur e para me njërë sa po prokuria posaçme SPAK u krijua dhe më pas, shoqëria civile përmes Nismë Sturje dorëzoi një kallëzim të zgjeruar mbi atë që konsideron si një nga skandalet në sistemin e shëndetësisë edhe që lidhet sipas këtij kallëzimi me abuzimet për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale. Për Ilir Beqan kjo ishte hera e parë nga nisja e hetimeve që ballafaqohet me prokurorët në një ditë mbase edhe të vështirë, duke qenë se seanca e pyetjeve ndaj tij zgjati pothuajse 9 orë. Ilir Beqa, një nga zyrtarët më të lartë të dikasterit të shëndetësisë, nuk u përfaqësua nga asnjë avokat, teksa sikurse deklaruam dhe raportuam edhe më herët, SPAK e mori pyetja të në cilësin e deklaruesit. Deri më tani nga këto hetime që po kapin rekordin e 3 viteve, një çështje e hapur tani më këtu për shpërdorim detyre, korrupsion dhe shkelje të barazisë në tendra, nuk ka asnjë zyrtar dhe emër konkret të personave të cilët ndërkohë janë pyetur disa herë madje, sikurse edhe është rasti i zëvendës ministrit të shëndetësisë Klodian Riepaj, i cili i ka ngjitur shkallët e prokurorisë SPAK pothuajse 3 herë. Nga ana tjetër janë pyetur gjithashtu dhe antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave për të treguar gjithashtu se a kishte apo jo studim dhe përse u çua dhe ishte pikërisht kjo zgjedhja për koncesion për pajisjet kirurgjikale që tani më sterilizohen. Edhe Ilir Beqa i ka qëndruar versionit që lidhet me infeksionet e shtuara në spitalet shqiptare, sikurse edhe zëvendës ministri i shëndetësisë. Në përfundim të marrjes në pyetje si deklarues, Ilir Beqa dha një deklaratë shumë të shkurtër për mediat, në të cilat theksoi se ai nuk do të ketë frikë nga grupi i hetimit. Për më tepër, unë ju ftoj të ndiqni deklaratën e Ilir Beqës.